Bizneset që instalojnë panele diellore për të vetë prodhuar energji elektrike do të kompensohen për tepricën që hedhin në rrjet. Zëvendës Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë Ilir Bejtia deklaroi për Radio CNN se ndryshimet e nevojshme për të zgjidhur këtë ngërç të kërkuar tashmë prej vitesh nga sipërmarrja do të realizohen brenda këtij viti. Pjesa e shpërblimit të tepricave të energjisë do të jetë e mundur brenda këtij viti. Miratohet ligji i energjive të rinovueshme, miratohet vendimi i qeverisë për kontratën për diferencë dhe miratohet edhe formula e shpërblimit të tepricave të energjisë të hedhura nga autoproduesit në sistem në mënyrë vjetore deri në fund të vitit bëhet bilanc. Sipas të dhënave të sekretariatit të komunitetit të energjisë, Shqipëria ka së paku 250 biznese që vetë prodhojnë një pjesë të energjisë që ata konsumojnë, të dytët në rajon vetëm pas Maqedonisë së Veriut. Biznesi kishte kërkuar gjithashtu rritjen e kapaciteteve të instaluara mbi 0.5 megawatt, kufiri maksimal që lejon aktualisht ligji, por ministria e ka refuzuar me argumentimin se është një nga limitet më të mëdha në Europë. Bejtia ndërkohë kërkoi bizneseve të shohin mundësinë për të përdorur energjinë elektrike natën, pasi ka një kosto më të lirë.